Komisioni Qendrorë i Zgjedhjeve, pra, si që përmende, ka bërë publike pra dhe rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të tetorit. Kujtojmë pra që ka pasur edhe një reagim nga organizata që monitorojnë zgjedhjet, që sipas cilës nuk kanë përfunduar ende disa afate ligjore, pra për disa subjekte politike cilat janë drejtuar pra Gjykatës Supreme për të marrë qëndrimin e tyre sa i përket vrejtjeve që kanë bërë këtë proces. Gjithsesi, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka publikuar rezultatet, po vazhdojmë me komunën e Deçanit, të kujtoj për shikuesit se do të bëjmë edhe një lloj krahasimi me zgjedhjet lokale të vitit të kaluar në raundin e parë, do të bëjmë një krahasim pra me rezultatet që ka shpalosur sot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Fillimisht flasim për komunën e Deçanit. Po e shohim pra që Bashkim Ramosaj ka fituar pa balotazh në raundin e parë, ka marrë 64.90% të votave, njëjtë pra pa balotazh. Ramosaj kishte fituar edhe në zgjedhjet lokale të vitit 2017, ku kishte marrë 64.26%. Do të vazhdojmë me komunë tjetër, është komuna e Gjakovës, komuna e dytë. Këtu kemi pra garën në balotazh, është Ardian Gjini nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, i cili në rezultatet përfundimtare del të këtë marë 25.76%, do tjetë në balotazh me Mimoza Kusari Lirin e Levizjes Vetëvendosje, i cila ka 37.20%. Në komunën e Gjakovës, kujtojmë se balotazh kishte edhe në zgjedhjet e vitit 2017, Ardian Gjini kishte arritur të marrë në raund të parë 39.88% dhe ishte pikërisht me Mimoza Kusari Lilën në balotazh atëherë si kandidate e alternativës Mimoza Kusari Lila. Vazhdojmë me komunën tjetër, për shkak të kohës, kërkojmë mirë kuptimin e shikuesve, do t'i kalojmë disa komuna, pra do të ndalemi vetëm tek kryeqendrat me qenë se përbën interes më të madh për publikun. Jemi në komunën e Gjilanit. Komuna e Gjilanit, ky është rezultati përfundimtar, është Alban Hyseni i raundit parë flasim, i cili ka arritur të marrë 44.71% të votave, në balotazh do të jetë me kandidatin e Lidhjes Demokratike të Kosovës Lutfi Aziri, i cili ka marrë 43.51% të votave. Në Gjilan, balotazh kishte edhe në vitin 2017, Lutfi Aziri kishte arritur që të marrë vetëm 43.51%, pra pa arritur të kaloj pa balotazh, ishte me kundër kandidatin e Levizjes Vetëvendosje Sami Kurteshin. Vazhdojmë me komunën tjetër, do të vazhdojmë, jemi tek komuna e Istogut. Atëherë, ky është rezultati, Ilir Ferati nga Lidha Demokratike e Kosovës ka arritur të marrë 21.09%, pra kemi balotazh me kandidatin Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Beg Berisha, i cili ka arritur të marrë 26.49%. Komuna Istogut kishte shkuar në balotazh edhe në zgjedhjet e vitit 2017, ishte Aki Rugova që kishte marrur 25.36% ndaj Gani Dreshaj të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës që kishte marrë në raundin e parë 35.63%. Vazhdojmë me komunën tjetër, jemi tek komuna e Kaçanikut. Komuna e Kaçanikut, Besimi Lazi i Partisë Demokratike të Kosovës është në vend të parë, në këtë raund të parë të zgjedhjeve, por pa arritur të kaloj këtë raund pa balotazh, ka arritur të marrë 44.67% të votave, ndaj jeton Rakës nga Lëvizja Vetëvendosje që ka arritur të grumbulloj 33.36%. Në komunën e Kaçanikut, në vitin 2017, po ashtu kishte një raund të dytë votime, me qenë se në raundin e parë Besimi Lazi kishte arritur të marrë 20.37% të votave, ndaj Basri Kodrës nga Lëvizja Vetëvendosje, i cili kishte arritur të marrë 21.9% të votave. Vazhdojmë me komunë tjetër. Arbresha e di që kohën e kemi pak të kufizuar, gjithsesi, sa po që të afrohemi me kohën e marketingut, më paralajmëro, jemi me komunën e Klinës. Komuna e Klinës, pra, gjithashtu do të ketë balotazh, Zenon Eleza i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës ka marrë 43.33% të votave, ndaj Esat Rasit nga Partia Demokratike e Kosovës që ka arritur të marrë 27.42% të votave. Në komunën e Klinës, edhe në vitin 2017, kishte balotazh,
ishte Sokol Bashote nga Partia Demokratike e Kosovës, që kishte arritur të marrë 37.76% të votave, ndaj Zenon Elezaj të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, që kësaj radhe pra ka përfunduar në vendin e parë, gjithsesi do të ketë edhe një round të dytë në këtë komunë. Jemi në komunën e Fush Kosovës, edhe këtu do të ketë balotaj, me gjenë se për një përqindje të të vogël, është Burim Berisha nga Lidha Demokratike e Kosovës, i cili ka marë 29.72% të votave, ndaj Enver Bajçinca nëse nuk gaboj, e Lëvizjes Vetëvendose, i cili ka arritur të marë 25.58% të votave. Në komunën e Fush Kosovës, vetëm ta konfirmoj, pra në zgjedhjet e kaluara nuk kishte balotazh, Burim Berisha kishte arritur që në raundin e parë të marrë 63.84% të votave. Po, se ka qenë kryetar për disa mandate në Fush Kosovë, por jo edhe kësaj here, me që do të jetë në balotazh. Po, si që pam pra bëhet fjalë për një dorë, ku do të kemi prap... një numër të... vogël të votave. Kemi 21 komuna, vullnet, që do të shkojmë në balotazh. 21 komuna, ne do t'i përmendim vetëm disa nga qendrat kryesore për shkak të kohës që e kemi. Jemi në komunën e Kamenicës, që ndron Kastrati nga Partia Socialdemokrate, do të shkojnë në balotazh me Kadri Rahimaj nga Lëvizja Vetëvendosje. Kastrati ka marrë 32.52% të votave, ndaj Rahimaj të cili ka marrë 31.01% të votave. Në komunën e Kamenicës, që ndronë Kastrati po ashtu në vitin 2017, ishte përballur në balotazh kundër Shaip Surdullit, pra në vitin 2017, në randë parë, kishte marë 33.69%. Pra, diku 1% dhe rezultati duket i njëjtë me që ndronin edhe në këtë randë të këtyre zgjedhjeve. Komuna e Mitrovicës e Jugut nuk do të ketë balotazh, Bedri Hamza pra konfirmon edhe në bazë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në rezultatet përfundimtare, se ka fituar garën pa balotazh me 53.69% të votave dhe kujtojmë pra që në komunën e Mitrovicës e Jugut në raundin e parë kishte balotazh, ishte pra Agim Batiri i cili përballej në balotazh me Partinë Demokratike të Kosovës, konkretisht Valdete Idrizin, vetëm për hir të korrekcisë do të gjej tani edhe të dhënat konkrete nga ky rezultat. Pra, kishte garuar me, po, Valdete Idrizin nga Partia Demokratike e Kosovës dhe më pas, pra, kishte dalë fitues në raundin e dytë zgjedhor. Vazhdojmë të kalojmë komunën e Leposaviqit, do të ndalemi tek komuna e Lipjanit. Gjithashtu kjo komunë përfundon pra në raundin e parë përcaktohet fituesi, është Imri Ahmeti nga Lidha Demokratike e Kosovës, i cili ka arritur pra qysh në raundin e parë të këtyre zgjedhjeve të siguroj fitore kundrejt kandidatit Adnan Rustemi, i cili pra ka diferencë të madhe. 56.42% ka marrë Imri Ahmeti, derisa Rustemi radhitet i dyti me 23.36%. Komuna e Lipjanit, po ashtu në vitin 2017, kishte kaluar pa balotazh, Imri Ahmeti kishte arritur të siguroj 59.51% qysh në raundin e parë. Kalojmë me komunat të tjera, është komuna e Obiliqit, do të ndalemi këtu. Atëherë Gjafer Gashi nga Iniciativa Qytetare ka arritur të dalë triumfues në këtë raund të parë, pa siguruar pra votat e mjaftueshme për të kaluar pa balotazh, ai ka arritur të siguroj 48.12% të votave, ndaj kundër kandidatit Halil Thashi nga Lëvizja Vetëvendosje, i cili ka marrë 20.19% të votave. Në komunën e Obiliqit, edhe në vitin 2017, kishte balotazh, Gjafer Gashi atëherë garante si pjesë Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, kishte arritur në raund parë të siguroj 28.82% të votave. Të duhet në shtavullet të shpetojmë pak... Pa tjetër, do të shkojmë me komunën e Rahovecit. Smail Latifi ka marrë 27.18% të votave, a i do të garojnë në balotazh me Visar Korenicin nga Lëvizja Vetëvendosje, i cili ka marrë 24.84% të votave. Në komunën e Rahovecit edhe në vitin e kaluar, në fakt, zgjedhjet e kaluara kishte balotazh, Smail Latifi në raundin e parë kishte arritur të siguroj vetëm 33.50% të votave dhe ishte në garë pra në zgjedhjet e kaluara me Idris Vahapin nga Partia Demokratike e Kosovës. Peja Gazmend Muaxheri pra konfirmon fitoren me 60.49%
30% të votave të qytetarve. PEA kishte arritur edhe në vitin 2017 të kaloj pa balotazh. Gazvend Muaxheri kishte kaluar, pra kishte marrë 50.23% të votave që i kishte mundësuar edhe në autran në atë nga ato zgjedhje të kaloj në raundin e partë të zgjedhje të kryetar. Komuna e Podujevës është Ekrem Hyseni nga Lidha Demokratike e Kosovës, i cili ka marrë 44.20% të votave. I dyti radhitë Shpejtim Bulliqi nga Lëvizja Vetëvendose, i cili ka marrë 44.16% të votave. Pra garë ngushtë duket në komunën e Podujevës. Edhe në vitin 2017, Agim Veliu nuk ishte arritur në raundin e partë të marrë besimin e plot qytetar për të kaluar pa balotazh, kishte arritur të siguroj 28.15% të votave. Pra në komunën e Podujevës në vitin 2017, po ashtu kishim balotazh dhe balotazh do të kem edhe kësaj radhe. Jemi në komunën e Prishtinës, Arben Vitia e Lëvizjes Vetëvendose ka arritur të marrë 42.54% të votave kundrej kandidatit për Parim Rama nga Lidha Demokratike e Kosovës, i cili ka marrë 29.17% të votave. Shpenda Meti ishte përballur pashtu me Arban Abrashin në vitin 2017 në balotazh, pasi kishte marrë vetëm 43.61% në raundin e parë. Komuna e Prizrenit, besoj qendra kryesore vetëm i kemi përmbledhur, është Mytaj Raskuka nga Lëvizja Vetëvendosje, i cili deli pari në raundin e parë me 20.41% të votave. Do të garoj me Shaqir Totën edhe në një rand nga Partia Demokratike e Kosovës, i cili ka marrë 31.36% të votave. Prizreni kishte pasur balotazh edhe në vitin 2017. Në fakt ishte pikërisht Shaqir Tota i cili kishte përfunduar si fitues në raundin e parë, duke grumbulluar 29.75% të votave. Pra kishte një përballje me Haskukën, po ashtu vetëm se tani në këto zgjedhje janë ndryuar pozicionet. Pra Mytaj Raskuka është në vend parë dhe Totaj garon pra garën e nisë nga vendi i dytë. Jemi në komunën e Skenderajt. Komuna e Skenderajt, pra Fadil Nura, fiton pa balotazh në raundin e parë të këtyre zgjedhjeve, duke marrë 57.89% të votave. Në vitin 2017, kuptojmë pra që mbi 80% të votave kishte marrë kandidati pavarur i iniciativës qytetare Bekim Jashari, i cili në atë kohë kujtojmë që ishte përkrahur pra edhe nga Partia Demokratike e Kosovës. Në shtime do të ketë balotazh, Qemail Aliu nga Lëvizja Vetëvendose ka arritur të marrë 45.29% të votave, i dyti radhitet Naim Ismaili nga Partia Demokratike e Kosovës. Po shpejtoj pak për të përmbledhë ndoshta edhe komunat kryesore. Balimuar Remaj ka fituar qysh në raundin e parë në këto zgjedhje, pra ka siguruar 51.30% të votave dhe kështu ka përfunduar pra gara në raundin e parë. Kujtojmë pra se Suareka në vitin 2017 kishte shkuar në balotazh, ishte pra pikërisht Balimuaremaj që në autran nuk kishte arritur të marrë më shumë se 39 në fakt pik 92%. Po vullnet ta mbyllim po me Suareken se i përmendëm duket gjithë si vetëm të shohë nëse kemi edhe Feriza i gjithashtu ta konfirmoj pra që ka përfunduar pa balotazh. Agim Aliu nga Partia Demokratike e Kosovës fiton pa balotazh. Balotazh do të ketë në Viti, Sokol Haliti i Lidhës Demokratike të Kosovës është i pari dhe do të përballet pra në raundin e dytë me Arsim Ademin nga Lëvizja Vetëvendosje. Po besoj shumicën e kryeqendrave i përmblodhëm, edhe fundit mbetet Vushtria, është Ferit Idrizi nga Partia Demokratike e Kosovës, i cili në këtë raund të parë merr 34.89% të votave. Gjafer Tahiri nga Lidha Demokratike e Kosovës ka arritur që në këtë raund të marrë 33.82% të votave. Gjafer Tahiri nuk ishte arritur as në vitin 2017, pra të kaloj në raundin e parë të marrë pra udhëheqjen e komunës, gjithsesi në raundin e dytë kishte arritur të marrë qeverisjen komunale.